ish vërtete. Mirë se erdhët përsëri në një gotë roze. Jemi në minutazhin e showbizit. Showbizit po aty shqiptar dhe kam sot kënaqësinë ta ndaj këtë minutazh me një gazetar të ri, shumë të talentuar, Angeli Dikolli. Faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Mirë se gjeta Rozi. Është shumë atmosferë e bukur, shumë e ngrohtë dhe dua të them që ke qenë një ndër imazhet që jemi rritur me ty dhe shumë kënaqësi të ndaj sot këtë intervistë me ty dhe studion. Patjetër, patjetër. Ne duam të dimë, jemi shumë kurioz se çfarë ndodh rreth showbizit shqiptar. Sigurisht jo vetëm un jam pjesë edhe un shpeshherë showbizit e faqeve roz, nuk do doja, por tani kemi zgjedhur të jemi persona publik dhe shpesh herë e shohim vetëm në përfaqet e para të portaleve, por le të hyjmë më një herë në temë. Cilët janë çiftet më të përfolur të showbizit shqiptar këtë javë? E vërtet, në fakt, do ta nisim kështu, është e vërtet në fakt që një ndër, kur bëhet fjalë për showbiz dhe njerëzit kanë një hatat të jashtëzakonshme për sa i përket lajmeve, për të marrë vesh sa më shumë thashë theme, për të ditur më shumë këtë jetën private të gjithë. Tani më falju, jeni nga Korça, mos gaboj, ëh? Nga Korça. Tani, unë dhe një korçar që bëjmë këto bisedat e fsheta. Si dikur ulur aty në ato rrugicat e Korçës. Të fsheta, dhe publiku me ne. Do ta nisim kështu, lajmet, çiftet në fakt të showbizit që janë më shumë të përfolur ama mentalisht, pa tjetër që është Gjesi, që është Gjensila Mirtezaj, Gjensila dhe Beskallaku janë aty edhe do të jenë edhe për një kohë shumë të gjatë duke u diskutuar në për portale, në për panele, kudo, por Sara Berisha dhe DJ PM, një çift i cili Po do ndaloja pak të Besi dhe të Gjensila për para. Qëfar po ndodhë këtë japë? Pse janë ka që, në më thëmë, po të kërkosh në Google, janë dhe emrat më të kërkuar të showbizit shqiptarë. Qëfar po ndodhë këtë javë me çiftin? Një ndër emrat më të kërkuar, më të klikuar, po e vazhdojmë, po e mbajnë këtë pjesë akoma edhe në aktualitet. Momentalisht kemi në fakt një lajmë që ata kanë shkuar drejt gjykatës, pra tashmë është finalizuar kjo pjesa e divorcit të tyre, ndarjes të tyre, nuk janë më bashkë. Spekulime, aludime, kështu po thonë që në fakt janë drejtuar dhe gjykatës për të realizuar kështu dhe divorcin e tyre përfundimtar. Nuk janë spekulime, sepse janë parë, kemi parë në rritet sociale fotot e Gjensilës në ambientet e gjykatës. Për të mos e thënë kështu 100%, por 99% këtë qift nuk është më bashkë edhe është në dyerte e gjykatës për të dhënë kështu edhe fund të ndarjes së tyre shumë vjeqare. Besoj që me këtë do të kemi një, jo një përfundim të lumëtur, por një përfundim dhe mendoj që me këtë divorc nuk do të jetë më aktiv kjo pjesa e përfoljes në qose këtë qift është bashkë apo nuk është bashkë, se në fakt ata do të divorcohen. Ndërkohë, kemi një çift tjetër, do të largohemi nga Beskallaku dhe Gjensila Mirtezaj, do të kalojmë tek si janë shkrimet për Dafina Zeqirin edhe partnerin e saj bashkëshortin, Kreshnik Gjergji. Po pritet, Rozi, një dasëm shumë e madhe, një dasëm e për masa gjigande, në fakt përsa i përket Dafinës dhe Kreshnikut, kam filluar të shpërndahen edhe ftesat e dasëmës, pritet të tjetë një dasëm e madhe tradicionale që të filloj nga Veriun Juge dhe të vazhdoj kështu me pjesëmarje shumë të madhe të njerëzve. Dafina do shumë që të ketë, e kemi parë Dafinën me këtë stilin e saj avantgard, shumë moderne në atë që ajo përfaqëson në unin e saj, në karakteristikat e saj, por doj që ta ketë të ndërthurur, kështu edhe Dafinën të veshur me atë fustanin e bardhë me tatuazhe, por të ketë edhe një dasëm shumë tradicionale. Me këto, me tupan, një dasë me cilat... Me kanagjeq, si që binë të bëjnë në Kosovë. Në Kosovë. Si e mendoni ju, gazetarët e showbizit, se do tjetë Dafina nusa? Se ne pam një ceremoni të thjeshtë, ku Dafina kishte zgjedhur të mbante një fustan të bardhë, por të shkurtër. Si e para mendoni ju ditën e dasmës së Dafinës? Oke, e kuptova të nga Veriu në Jug, po si do të vishet Dafina? Si e mendoni? Mendoj që, shikos, përsa i përket stilit të Dafinës, se dim gjithë që ajo eksploron shumë e stilin, në qëse ka një ndër artistë shqiptar që ka guxuar më shumë ti me pjesën e stilit të shpikërisë Dafina Zeqiri, dhe mendoj që do të guxoj dhe këtu, unë nuk pres një fustan kështu nga ato fustanet klasik që jemi mësuar që kojmë nuset shqiptare, por pres një Dafin pëseo me një fustan ndoshta të shkurtër, me tatuazhët e saj, ndoshta, mendoj që do të eksperimentoj Dafina, do të
çuditë Dafina në dasmën e saj? Nuk e mendoj. Nuk e mendoj. Mendoj që këtë pjesë do ta ruante pak të pjesën autentike të fustanit të bardh. Mendoj që do të eksploroj shumë tek pjesa e stilit, por tek pjesa e ngjyrës mendoj që do të ruaj atë ngjyrën e bardh klasike për të treguar kështu bardhësinë e dashurisë. Sa mendoni ju sa fustan do të ndrojë Dafina atë mbrëmje? Mendoj Mendoj plot. Shumë, mendoj plot duke njohur dhe stilin e Dafinës. Siç të thash dhe pak më parë, ftesat kanë filluar të shpërndahen, në rjet po bëhet një zhurmë e papar, publiku është më shumë i gatshëm për të pritur kështu edhe për të parë se çfarë do të ndodhë me këtë dasëm, që jam i sigurt që do të jetë edhe kjo kryefjale portaleve dhe gjithë gazetarëve të showbizit. Patjetër, vetëm nëse Dafina në ambientin ku do vendos të martohet, nuk do të heq internetin dhe do t'i kërkoj të ftuarve që të mos postojnë asnjë foto nga dasma e saj. Ashtu si që bërë dikur me dasmën e saj Arbana, dhe çdo njeri ka të gjithë të drejtën e botës për të mbajtur festën ose dasmën ose fejesën private nëse dëshiron. Ata mbajtur private. Shikoj, për sa i përket pjesës Arbanës, Arbana vendosi që të largohej nga Shqipëria. Mos duhet ta themi edhe këtë pjesë. Vendosi të shkonte në Itali dhe duke ditur që e bëri larg Shqipërisë, ishte edhe me pjesë e evituar kjo pjesa e ndoshta të gazetarëve, e personave publik që mund të ishin aty. Ja u hoqi telefonat. Diku që një mik dhe një artist ka një shok gazetar të showbizit dhe një foto do ja kishte dërguar. Po aq shumë e kanë mbajtur fjalën të ftuarit në dasmën e Arbanës, sa nuk e kanë mbajtur asnjë tjetër në dasmën e kujdo qoftë. Megjithatë, Dafinës i uroj një martesë të lumtur dhe sigurisht do të trashigohemi, me zor po presim Dafinën ta shikojmë nëse. Ndërkohë një çift tjetër i cili ka gjallur shumë debat në rrjetet sociale është DJ PM dhe Sara Berisha. Nga një koment kanë filluar thashë themet si kur ata të dy shumë shpejt do të kurorzohen me martes. Sa e vërtet është kjo? E di ku ka lindur Rozi kjo? E gjitha kjo ka lindur në fakt nga Instagrami. Gjithë e dim tani se sa i rëndësishëm është Instagrami, është këthyër në një media dhe Sara, në fakt, DJ PM postoi një foto në rjetin social të ti të Instagramit, një instastory që aji nuk e mendon të kur se do të bëj ka shumë gjigande dhe do të merë të këto për masa ka shumë galopane. A i postoj në fakt një foto në rjetin social të ti të Instagramit, në story, një foto të veshur me një kostum serios dhe post hodhi një shkrim në fakt. Kur do të martohemi, kur do të jetë ky vit i martesës. Mm-hmm. Kaq mjaftoi më pas që fansat të fillonin të ndiznin gjithë komentet e tyre dhe të bëhej më pas edhe lajmi portaleve. Në këtë moment pati dhe një kundër përgjigje nga Sara Berisha, nga blogeria e njohur, që tha që i dërgoj një gift në fakt të Instagramit, i qoj një dorë me një nazë, duke i thënë që në momentin që ti nuk do të më propozosh, kjo martes nuk ka se si të ndodhë, duke i hedhur kështu edhe një lojkunje DJ PM-i dhe duke i thënë që po pret në fakt propozimin për martes. Mendoj që do të kemi një martesë, duke ditur që nga dhënat edhe ne si gazetarë që kemi çifti jetojnë shumë të lumtur, duke që kanë një dashuri goxha të konsoliduar me njëri tjetrin, postojnë shumë me njëri tjetrin, edhe nga nuk u besua kjo lidhje në fillim. Nuk u besua. Ku ndjek kjo dashuria e madhe DJ PM-it për Sara, ndërkohë Sarës i shkëlqenin sytë tek shikonte PM-in, ndërkohë sot janë një nga çiftet më të konsoliduar të një lidhje lidhur nga një lidhje dal nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, ajo e Big Brother. Nuk besohet Rozi, nuk u besua shumë sepse këto çifte që dalin nga reality show mendohet kjo pjesa si një strategji marketingu, mund të jetë kështu apo mund të përdoret nga çiftet për të rënë më shumë në sytë publikut. Edhe pati këtë pjesën e skepticizmit nga ana e publikut, vazhdoi ky skepticizëm për muaj dhe muaj me radhë derisa më në fund dashuria është ajo që mbyll gojët edhe dashuria triumfon në fund të fundit. Është kudo ajo që do të kalojmë nga këto dasmat, këto momentet e bukura, sigurisht showbizi nuk na përcjell vetëm momentet e bukura, por janë edhe ato momentet e luftës ndërmjet partnerëve që dikur janë dashur edhe kanë dhe fëmijë mes tyre. Flasim këtu për Feron dhe Arbenitën. Dikur Fero u pendua, donte të ribashkoj me ish bashkëshorten e ti, ndërko lexuam që Arbenita u largua drejt një shteti tjetër, tërhoqi dhe vajzën, Fero publikoi disa
shkrime ku thonte që ma ka marrë vajzën pa të drejtë, ndërkohë Fero fiton të drejtën për të mbajtur vajzën gjyqin një vit. Çfarë po ndodh me këtë çift? Ka qenë një telenovel historia e Feros dhe Arbenitës, që në pjesa e tyre, në momentin që ata u ndan nga njëri tjetri, më pas Fero donte sërish një ribashkim me Arbenitën. Më pas gjithashtu kemi edhe këtë pjesën që pati edhe një lloj konfrontimi fizik me njëri tjetrin, ajo që pjesa që u bë më pas e madhe. Fero vendosi më pas që nga i Fero që ishim mësuar një repist me atë jetën pak frenetike të tijen, vendosi të hynë të kështu rrugës besimit të Zoti, pjesës të fesë muslimane, dhe pati një ndryshim. Dhe në këtë moment a i kërkoj në fakt edhe të kishte një ribashkime me Arbenitën. Ajo nuk e pranoj këtë gjë. Dhe ajo që dua të them është që Fero e ka kërkuar në fakt kujdestarinë e vajzës, por nga të dhënat që ne kemi si gazetar, avokatja në fakt e vajzës ka dalë në një prononcim ku ka thënë që në fakt kujdestarin Fero nuk e ka marrë. Është një lajm i rrem, nuk është i vërtetë. Është një lajm i rrem, domethënë aludohet, mendohet se Fero e ka marrë kujdestarinë e vajzës, po avokatja e Arbenitës ka dalë në një prononcim ku ka thënë që kujdestarin nuk e ka marrë, sipas edhe dhënave që jep ligji. Dhe kjo është një lajm fake, është një lajm i rem, siç e tregon dhe avokatja. Do të kalojmë në një çift tjetër të showbizit shqiptar, Meriton Mjekiçi dhe Ilnisa Agolli. Ndërkohë takimi mes Meriton Mjekiçi dhe djalit të tij i shumë pritur nga të gjithë ndodhi, por në Instagramin e Meritonit nuk pam asnjë foto me Ilnisën dhe djalin. Pse Meritoni mendon që e ka mbajtur larg Ilnisën nga ky takim dhe nuk ka bërë më asnjë postim flas për të tre bashk? Meritoni dhe Ilnisa kam të dhëna të sigurta, këtu burime të sigurta që ata janë duke jetuar më së miri dhe më së bukuri kohën e tyre dashurisë, kanë marrë një apartament këtu në Tiranë, janë shumë të lumtur. A nuk jeton tek shtëpia e Ilnisës Meritoni, kanë marrë një apartament tjetër? Kanë marrë një apartament të dy, në një apartament me qëra janë duke jetuar të dy këtu në Tiranë në kryeqytet, si Meritoni ashtu dhe Ilnisa. Në një intervistë që jam lart se dia ajo ka dhënë, ka treguar që janë shumë të lumtur me njëri tjetrin, gjithashtu edhe vajza e Ilnisës shpesh herë shkon në shtëpinë e çiftit për t'i takuar. Janë goxha të lumtur. Qartë, po pse Meritoni ka zgjedhur ta mbaj larg Ilnisën nga takimi me djalin e tij? Takimi i shumë pritur. Unë mbaj mend në momentin kur Ilnisa doli nga shtëpia e Big Brother, Meritoni i premtoi se do të bashkohen të tre bashkë me djalin e Meritonit. Ndërkohë që Meritoni e takoi djalin dhe Ilnisa nuk kishte asnjë lloj reagimi. Postim, as në Instagramin e saj Ilnisa nuk pati asnjë lloj reagimi. Pse mendon? Mendoj që ka dashur që të ruaj këtë pjesën e privatësisë ose e të babait dhe djalit të tij. Meritoni kishte një kontakt vetëm me djalin e tij, domethënë nuk pati një reagim publik, por ne nuk e dim se çfarë mund të fshihet post kamerave ose post aparatit të telefonit. Nuk e dim se si mund të jetë ky raporti që mund të ketë pjesa e Ilnisës me djalin, sepse Meritoni ka një raport shumë të mirë, tregoi Ilnisa dhe në intervistën që është prononcuar së fundmi me vajzën e Ilnisës. Ata kanë, domethënë Ilnisa e ka publikuar foton me vajzën, ndërsa për djalin nuk ka publikuar. Ndërkohë jam shumë e lumtur që shoh këtë foto. Ju lutem regjia, faleminderit. Jam shumë e lumtur që shoh këtë foto. Një përqafim i munguar, kishte kohë që Meritoni e priste. E vërtet. Dhe më bëhet shumë qefi që u bashkuan dhe kanë djerë sërisht erën e djalit e djalit. Nuk e edhe në foto arin, do më të nai përcjell shumë këtë vibing, këtë emocionin, që se sa shumë ka dashur Meritoni që takon të djalin e ti. Kjo histori u tregua edhe në Big Brother, edhe publiku me të vërtet u e simpatizoi shumë këtë histori, u emocionua shumë nga kjo histori, u frymzua shumë nga kjo histori, edhe me zi prisnim në fakt që kjo foto të ndodhte. Ja, të kësht dhe takimi i shumë pritur, shpresoj Meriton që të takohesh sa më shpesh me djalin tënd dhe të rikuperosh gjithë ditët e munguara të jetës tënde me të të birë. Ndërkohë, Meritoni ka lajmëruar shumë shpesh që do të ketë një emision të tin
Por, jeni në djeni se për çfarë emisioni bëhet fjalë? Nuk ka akoma të dhëna fikse se çfarë emisioni do të jetë. Disa thonë që do të jetë emision që do të rikthejë emision e reperve që ka pasur Meritoni. Disa mendojnë që ky emision janë aludime, këto janë zërat publikut, mendojnë që do të rikthehet emisioni që ai ka pasur në Kosovë, do të rikthehet në Tiranë, në një nga mediat prestigjioze në Shqipëri. Disa të tjerë kanë filluar të aludime të thonë që mund të ketë një bashkëpunim midis Ilnisës dhe Meritonit në një format të përbashkët, por Ilnisa dje hodhi zërat që nuk do të jetë, domethënë e tha 100% të vërtetë këtë pjesë. Nuk ka të dhëna fikse nëse ata do të kenë format me njëri tjetrin, por dhe përsa i përket Meritonit, akoma nuk kemi asgjë fikse. Doja të dija pak për Floru Majezin dhe Shkurte Gashin. U diskutua, Shkurte Gashi u prononcua në një intervistë në cilën theksoi se Florit i kishte mbetur hatri. Dihet gjë për çfarë i ka mbetur hatri Floru Majezit me Shkurte Gashin? Në një intervistë që ka dhënë për një media në Kosovë, Shkurte Gashi ka treguar që ka pasur raporte shumë të mira me Flori Muajesin, por më pas të raporte kanë përfunduar. Ka treguar arsyen sepse ka ndodhur, Flori Muajesi ka pasur një gëzim familjar dhe priste nga ky gëzim familjar që Shkurte Gashi ta uronte atë. Ta uronte apo ti këndonte? Po ndoshta dhe ti këndonte. Ti edhe kjo pjesa tjetër. Dhe nuk pati një bisedë midis tyre dhe duket se Flori Muajesi i ka ngelur hatri për këtë pjesë dhe për një kohë caktuar edhe momentalisht ne jemi duke folur, ata nuk flasin me njëri tjetrin. Kjo gjë është bërë publike në fakt edhe nga intervista që Shkurte Gashi pati në media, duke dhënë këtë intervistë. Gjithashtu ajo ka treguar që ka pasur raporte shumë të mira me Florin, sigurisht dhe bashkëpunime shumë të mira, këngë shumë të mira. Por publiku po pret Flori Muajezin të rikthehet, sigurisht edhe Shkurten. Shkurte të bëj një ftesë publike të pres këtu në një gotë të roze, të flasim gjatë për karrierën tënde artistike dhe jo vetëm. Çfarë shenje je në horoskop? Peshit. Peshit. Pesh. Ke dëshirë të dirë se si do të jetë kjo javë për Peshit? Shumë. Atëherë, gjithmonë. Do të qëndrosh për dëgjuar bisedën me astrologën që do të kemi në studio. Peshit dhe të gjithë shenjat e horoskopit do të jenë pas pak në një gotë roze.